Mirë se vini në kanalin ton. Sot do t'ju tregoj një film komedi, fantasy nga viti 2000 me titullin Bedazzled. Elliot Richards është një dështak, një kënaqës i njerëzve dhe një nënshtrim. Ai është i çuditshëm në shoqëri dhe nuk merret seriozisht nga askush, sidomos nga bashkëpunëtorët e tij. Elliot e di këtë, por përsëri përpiqet të ruaj personalitetin e tij të ngrohtë duke shpresuar se bashkëpunëtorët e tij do ta mbështesin. Por, pa sukses. Askush prej tyre nuk dëshiron të jetë i lidhur me një dështak. Atë natë, ai shkon në një bar ku bashkëpunëtorët e tij kanë ardhur pa e ftuar. Ata përpiqen të fshihen nga ai, por ai ignoron sjelljen e tyre të vrazhdë dhe bashkohet me ta për nervozinë e tyre. Pikërisht atëherë, Alison, një tjetër nga bashkëpunëtorët e tij, hyn brenda. Elliot e befason grupin duke zbuluar se ai di për preferencat dhe mospëlqimet e saj të vogla. Kështu, ata e shtyn atë të shkojë dhe të flasë me të. Elliot i prezantohet Alisonit duke thënë se ata kanë punuar së bashku për 4 vjet tashmë. Megjithatë, ajo nuk e njeh dhe largohet pasi ai fillon të bëhet shumë i çuditshëm. Elliot thotë se do të bënte gjithçka për ta pasur atë. Pikërisht atëherë, një top snooker rrotullohet drejt tij. Kur e merr atë, një grua me një fustan të kuq e thërret atë. Ajo thotë se e dëgjoi dëshirën e tij dhe më pas shënon të gjitha topat një herësh. Ajo më pas e nxjerr jashtë dhe e puth fort. Elliot është nervoz dhe i friksuar, sidomos kur ajo thotë se ka fuqi të mëdha kataklizmike. Dhe për ta bërë gjithçka më keq, ajo thotë se është djalli. Elliot nuk e beson dhe largohet. Por ai është i tronditur kur e sheh atë tashmë aty me një fustan të ndryshëm. Djalli hedh alkoolin e ndezur në një makinë dhe më pas fillon të zbuloj momentet e tij më të errëta. Ai është i vetmuar në një apartament të zbrazët, pa askën për t'u kujdesur dhe kanë çdo natë. Ajo e sfidon atë të bëjë një dëshirë. Kështu, Elliot dëshiron sarkastikisht për një Big Mac dhe një kokë të madhe. Djalli përmbush dëshirën duke e çuar atë në një McDonald's dhe duke e bërë atë të paguaj për të. Kur Elliot fillon të irritohet, ajo i jep një udhëtim në sportmakinën e saj. Ajo e çon atë në një klub jashtë orarit që ajo zotëron ku të gjithë brohorasin kur e shohin atë. Ata shtyhen për të marrë foto me Elliot. Brenda, të gjitha gratë e duan atë për vete. Ajo e çon atë në zyrën e saj ku gjithashtu i tregon versionin e saj mashkull të kuq, vetëm për hir të saj. Kur Elliot pyet për Zotin, ajo bëhet e bezdisur sepse të gjithë gjithmonë duket se duan të dinë për të. Ajo shpejt e çon atë në marrëveshjen e saj. Ajo do t'i jap atij 7 dëshira dhe ai do t'i adorzoj shpirtin asaj në fund. Elliot është hezituar për këtë, por djalli i tregon atij një skenë të Alisonit së bashku me të. I motivuar nga kjo, ai nënshkruan marrëveshjen pa e lexuar siç duhet. Djalli pastaj i jep atij një faqe, duke i thënë që të shtyp 666 nëse diçka shkon keq. Elliot bën dëshirën e tij të parë, të jetë i pasur, i fuqishëm dhe i martuar me Alison. Ai më pas zgjohet në një shtrat pranë Alisonit dhe feston në heshtje. Ai shkon poshtë dhe kupton se mund të flasë spanjisht. Ai është shumë i lumtur për këtë. Ai shkon të kontrolloj kalin e tij dhe është i ngazëllur për sa mirë është jeta. Pikërisht atëherë, ai sheh Alisonin me tutorin e saj anglez, Raul. Ata janë paksa shumë afër me njëri tjetrin, fizikisht. Elliot shyen mustaqet e tij nga zemërimi. Nënshtruarët e tij e informojnë atë se marrëdhënia ka vazhduar për një kohë të gjatë. Kështu, Elliot shkon dhe bërtet ndaj Alisonit. Ajo i bërtet prapa, duke deklaruar se e urren atë dhe e gjen të neveritshëm. Ajo më pas fillon të hedh gjëra drejt tij. Para se të mund të bëjë ndonjë gjë, njerëzit e tij e therrasin, duke thënë se ka probleme në fabrikë. Ai është i friksuar kur sheh se ka ushtrinë e tij personale. Në fabrikë, ai sheh produktin e tij dhe kupton se është një lord droge kolumbian. Pikërisht atëherë, Raul vjen dhe merr kontrollin e gjithçkaje. Edhe njerëzit e tij kanë ndëruar anët.
Të gjithë përpiqen ta vrasin dhe ai arratiset me një helikopter. Ndërsa kërkon pagerin e djalit, ai e lëshon atë. Kështu që ai hidhet pas tij dhe shtyp 666. Ai zbret në Amerikë mbi një makinë. Djali është atje duke dhënë bileta parkimi. Ajo vren se Elliot kur nuk kërkoi që Alison ta donte atë përsëri. Meqense ata nuk e din llojin e burrit që Alison dëshiron, ajo i ofron që ta çojë atë në dhomën e saj. Para se të largohet, ajo ndërpret dritat e trafikut, duke shkaktuar të gjitha makinat të përplasen. Në dhomën e Alisonit, gjallë leksën ditarin e saj ndërsa Alison del nga dushi. Për shkak të magjisë së djallit, Alison nuk mund t'i shoh as t'i ndjej të dy. Djalli lexon se Alison pëlqen burra të ndjeshëm dhe emocional. Ajo madje rrotullon syt për zgjedhjen e saj të ngathët. Kështu, Elliot dëshiron të jetë burri më emocionalisht ndjeshëm dhe që Alison ta dojë atë. Ata janë në një plazh. Djalli po perëndon dhe gjithçka është romantike. Elliot thotë dhe bën shumë gjëra të ngathta si të çajë në perëndimin e diellit dhe të bëjë një sallatë vegane. Pikërisht kur ata janë gati të puthen, djalli vjen për t'i shqetësuar. Elliot fillon të bëhet emocional. Për çdo gjë. Nga delfinët te flokët e Alisonit te perëndimi i diellit përsëri. Ajo vazhdon të përpiqet t'i thotë diçka dhe ai vazhdon ta ndërpres atë me lotët e tij. Pikërisht atëherë, tre çunak vinë tek ata dhe hedhin rërë mbi ta. Elliot me turp i kërkon atyre të largohen. Kështu që burrat ftojnë Alisonin për disa bira në furgonin e tyre. Alison largohet me gëzim me ta, duke i thënë Elliotit se ai është thjesht shumë i ndjeshëm dhe kjo e bën atë shumë të bezdisshëm. Ajo thjesht dëshiron një burr të fortë dhe të ashpër. Kështu, Elliot shtyp 666 me lot dhe qan edhe më shumë në perëndimin e diellit. Elliot bërtet ndaj djallit. Ajo bëhet e mërzitur në vend të kësaj, duke thënë se askush nuk e vlerëson përpjekjen e saj. Ai e ngushëllon atë dhe ata pajtohen. Elliot bën dëshirën e tij të ardhshme. Një çunak i madh që është burror dhe profesional. Ai dëshiron të jetë një lojtar i madh basketbolli. Ai arrin në një fushë basketbolli ku ai dominon lojën e tërë. Ai është mbi 7 metra i gjatë, muskulor dhe i mirë. Madje edhe djalli është atje duke brohoritur për të. Ndërsa jep një intervistë, ai flet me fjalë të thjeshta dhe nuk kupton shumicën e asaj që intervistuesi i kërkon, duke zbuluar se ai nuk është shumë i zgjuar. Fare. Më vonë, në dhomën e zhveshjes, Alison i vjen për të kërkuar një intervistë ekskluzive. Është e qartë se ajo ka një tërheqje të madhe për të dhe bën shumë aluzione flirtuese. Elliot e fton atë në shtëpinë e tij dhe ajo pranon. Ndërsa ai rregullon peshirin e tij, të dy e shohin shkopin e tij të dashurisë. Është i vogël. Nuk ka asnjë mënyrë që ai të mund t'i bëjë asaj qejf me atë. Alison shpejt shpik një justifikim për të shkuar diku dhe largohet. Elliot me zemërim nxjerr pagerin. Ai është aq budalla sa që madje duhet të shkruaj 666. Ai arrin në një spital ku djalli po u jep ëmbëlsira në vend të ilaçeve pacientëve. Ai kërkon të jetë inteligjent, tërheqës dhe i dashur nga të gjithë. Ai arrin në një fest elitare. Atje të gjithë vlerësojnë thellësinë dhe sofistikimin e romaneve të tij. Alison i vjen afër e impresionuar nga librat e tij. Ata kalojnë një kohë të mirë duke biseduar me njëri tjetrin. Ai më pas e çon atë në shtëpinë e tij. Por për habin e tij, burri i tij është duke e pritur atë. Elliot është homoseksual. Ai nuk mund ta pranojë këtë fakt dhe puth Alisonin për ta provuar të gabuar. Kur ai nuk ndjen asnjë ngacmim, ai kupton se djalli luajti përsëri me të. Kështu, ai shtyp 666 përsëri dhe këtë herë dëshiron të bëjë diçka për të gjithë. Ai kërkon të jetë president i Shteteve të Bashkuara. Djalli përmbush dëshirën e tij dhe e bën atë Abraham Lincoln.
pikërisht në datën e vrasjes së tij. Ai përpiqet të largohet, por ekipi I tij nuk e lejon. Pikërisht kur Elliot është gati të vritet, ai shtyp 666. Ai kthehet në kompaninë e tij, ku djalli shfaqet në ekranin e tij të kompjuterit. Ajo thot se ai ka vetëm një dëshirë tani, sepse dëshira e tij e parë për Big Mac dhe coke gjithashtu llogaritet. Elliot bëhet I frustruar nga kleçkat e djallit dhe shkon në kishë. Atje Elliot I thot një prifti se ka nevojë të flasë me Zotin. Prifti ofron të dëgjojë në vend të Zotit. Elliot I tregon gjithçka që ka ndodhur. Prifti reagon duke thirrur policinë ndaj tij. Në stacionin e policisë, ai përpiqet t'i bindë ata për atë që ka ndodhur, por ata natyrisht nuk e besojnë atë. Ai është I mbyllur dhe djalli është ai që e çon atje. Para se ta fusë në kafaz, ajo thotë se ai duhet të përdorë dëshirën e tij të fundit për të dalë. Atje është tashmë një tjetër I burgosur brenda qelisë. Kur Elliot thotë se ai ja shiti shpirtin djallit, burri buzqesh dhe thotë se shpirti I gjithkujt I përket Zotit. Djalli është thjesht duke u përpjekur ta bëjë atë të gabojë. Ai do të bëjë gabime, por duhet të hapë mendjen dhe zemrën e tij dhe Zoti do ta pranojë atë. Ai jep një buzqeshje enigmatike ndërsa e thotë këtë. Kur Elliot e pyet se kush është, burri përgjigjet se është thjesht një mik I mirë. Elliot kalon tërë natën duke menduar thellë. Kur e lëshojnë atë mëngjesin tjetër, ai shkon në klubin e djallit. Të gjithë atje janë bërë të vjetër dhe përsëri ata janë ende duke festuar. Ai shkon në zyrën e djallit dhe thotë se nuk do të përdorë dëshirën e tij të fundit. Djalli thotë se ai ka një afat sipas kontratës. Por Elliot është I vendosur. Ai nuk dëshiron të marrë gjithçka vetëm me një dëshirë. Ai ka mësuar të vlerësojë rrugën për të arritur atje. Djalli rrotullon sytë dhe bëhet I zemëruar. Ajo zbulon formën e saj të vërtet demoniake dhe kërkon që ai të bëjë një dëshirë ose do ta vras atë. Kështu, Elliot dëshiron që Alison të ketë një jetë të lumtur. Djalli ngërdhesh në zhgënjim dhe e lëshon atë. Elliot zgjohet në një ndërtesë normale. Djalli I thotë se shpirti I tij është I sigurt me të, sepse një dëshirë vërtet e paanshme dhe e mirë do të anuloj kontratën. Ai nuk e dinte këtë sepse nuk e lexoi kontratën. Ai feston me ngazëllim. Ai më pas pyet djallin pse ajo është kaq e mirë me të. Djalli I thotë se parajsa dhe feri janë të dy në tokë. Gjithçka varet nga ai. Ajo thotë se vërtet e ka shijuar kohën e saj me të dhe e ka pëlqyer atë. Elliot përgjigjet se ajo ka qenë shoqja më e mirë që ai ka pasur. Ai kthehet në kompaninë e tij ku më në fund flet me Alisonin normalisht. Ai e fton atë për një takim. Megjithatë, Alison ka një të dashur dhe e refuzon me butësi. Elliot gjithashtu është I pjekur për këtë dhe e pranon refuzimin me hijeshi. Në zyrën e tij, bashkëpunëtorët e tij e tallin atë. Elliot kap një prej tyre dhe e frikson atë. Ata të gjithë e marrin atë seriozisht tani. Kur shkon në shtëpi, ai sheh se ka një fqinjë të ri. Dhe ajo duket tamam si Alison. Emri I saj është Nicole. Elliot ndihmon Nicole të zhvendoset. Ata shpejt fillojnë të dalin së bashku. Ndërsa ata shijojnë kohën e tyre së bashku, djalli dhe ndoshta vetë Zoti janë duke luajtur shah. Djalli po mashtron siç pritej. Fundi. Faleminderit që patë. Abonohuni nëse dëshironi të shihni më shumë video si kjo.